Prokurori e nuk ka bindur gjykatën për të njësur gjykimin da ishë antarit të gjykatës kushtetuese, Fatos Lullo, që akuzohet për fsheje dhe mos deklarim pasurie. Në seancën para praket të sejntes, s'pa kërkoj që dosja në ngarkim të Lulos të shkoj për gjykim, por toga dhe zeza urdhëruan prokurorët që të kryen veprimet të tjera e timore, duke caktuar një ekspert financiar të pavarur për të analizuar pasurin e Lulos. Si pas pak, ishë gjyqtari gjykatës kushtetuese, Fatos Lullo, Ka fshehur dhe nuk ka deklaruar një dyqan në rrugën e Durrësit me sipërfaqe 172 metra katror, që është vënë tashmën në sekuestro. Në gusht të këtij viti prokuroria mbylli hetimet ndaj Lulos me akuzën e mosdeklarimit dhe fshehjes së pasurisë. Nga hetimet ka rezultuar se Lulo ka mungesë të ardhurash financiare për krijimin e pasurisë. Nga ana tjetër, i zgjyshtari përmes avokatit të tij mbrojtës pretendoi se nuk ka kryer asnjë vepër penale dhe se pasuritë e tij janë krijuar me burime të ligjshme.